pat dhimbje askurgje, po ne pash këto pak qky me pantollën. Në moment tash, a është e mundën që jam kaq e dopt që edhe në gjëmë thësha e qka të kishë ndodhë ma shumë. E mora shumë afër zemrës, që tash mi thonë dikujt apo i thot hajtë se një grit. U ol për me pushu, po ol me gjoj edhe e ropu komën në ski. Nuk e di, nuk kam spjegim se si e vrajti komën aty, kur vërtetu përfundoj edhe ol. Helena s'kem për moshës 4 vjeqe, do të tëtë ky ka qenë viti 2, Helena i dënë sportet edhe vërtet ka talent, e shotë qysh tash e ka talent, njëtën kohë të shkrujt unë nuk qaj, nuk më shekër kusht të qajt, po të shkrujt e pash që fillova mu shfry vetë, do më thëtë a ditë nuk skijova, ta isha pse nuk ja heka skijat, masani ajo më ullë, thjesht Helena s'kem për moshës 4 vjeqe, do të tëtë ky ka qenë viti 2 që ka skiju dhe thjesht skijaj do isha mja dhanë atë dashnim për sportin, Helena i dënë sportet edhe vërtet ka talent, e shotë qysh tash e ka talent, por e përfundoj ato ushtrimet me mu, edhe në mbasi që i përfundoj krejt, u ol për me pushu, po ol me gjoj edhe e ropu komën në ski. Ta e pjesa e qoshit është mreft, nuk e di ashara me skiu, është shumë e keqe, si skalperon i thënë, edhe pse i ka pas ato veshjen profesionale krejt, unë nuk e di, nuk kam spjegim se si e vrajti komën aty, kur vërtetu përfundoj edhe ol, do të tëtë nuk e tu skiju. Edhe në moment, ajo as nuk pat dhimbje askurgje, po ne pash këto pak qky me pantollën, tash për mira shkurt, e pash që kishë lëndu komën, mami jam ishë afer, edhe nuk e di, në moment tash, a është e mundën që jam kaq e dopt, se nuk mujta me pa dhe atë pik gjaku të vogël që ke, se asë njëherë nuk e lëndu. Edhe të nesër men, kom qenë shumë keq, edhe pse koma ke krejt okej mirë, edhe ende kam përcjell ditë që edhe në gjëmë thësha e qka të kishë ndodhë ma shumë. E mora shumë afër zemrës, që tash mi thonë dikujt apo i thot hajtë se një grit. Po unë për veti dhim të shumë, sa që unë i kam do gjana dhimbje të gzimet e gjitha ato i shkruaj, edhe sa që merdh njëtën kohë të shkrujt, unë nuk qaj, nuk më shekër kusht të qajt, po të shkrujt e pash që fillova mu shfry vetë, do më thëtë, a ditë nuk skijova, dola me pini kafe, mami me Helenën, diqka të lujt e krejt, unë e viq dola mu duk që ke faj jam, nuk e di, në fakt nuk e, po ta isha, pse nuk ja heka skijat, masani ajo më ullë, thjesht qëfar histori e di? Një dhimbje që e di që nuk është okej, nuk ka në i logjik shtu tamam, por të ke funit këto e nanat. E vetë një dashni e vërtet, dashni absolute, e quj unë është dashnia e nanës ndaj fëmijës. Tjerat janë krejt relative.